do t'ja bëj inspektoratit të lartë të drejtësisë që ta investigoj, dhe faleminderit shumë, pavarësisht se s'kam ndonjë shpresim dhe ndonjë besë të madhe shumë te ata, sepse kjo është një shkelje haptas e kodit të procedurës penale në 1279. Këta që kanë kërcënuar gjithë dëshmitarët, këta që kanë vajtë në 5 mëngjesit, njerëzit Monika Kryemadhi, dhe i kanë kërcënuar për sekret hetimor, këta shpërndajnë informacion nga dosja në për portale dhe gazetar. Kjo është drejtësia e kastruar e Edi Ramës, kjo është drejtësia e vërtet, kjo është reforma drejtësi, reformë politike intimiduese edhe shfrytëzuese. Sepse ju shfrytëzon ju kundër nesh. Shfrytëzon opinionin publik kundër nesh. Dhe ne sigurisht që nuk e kuptojmë që armiku ju nuk jeni ju, nuk është opinioni publik, armiku ju është Edi Rama, i cili ata që si duhet më i flak, ata që i ka armiq dhe i ka frikë, i rëmben politikisht, kështu që kjo është. Faleminderit. Do takohemi prapë. Po këtë kisha për t'ju orientuar më shumë, sepse ajo është gati 167 faqe. Ka ripërsëritje pafund të gjërave. Dhe normalisht ajo do sistemuar edhe nga ana ligjore, por edhe nga ana logjike për ta ndërtuar dhe për t'ju dhënë një platformë më të qartë asaj se çfarë ndodh. Ju faleminderit shumë dhe për isë vërtetës ju jam shumë mirënjohëse sepse gjithmonë më keni dhënë mundësinë për t'u shprehur, për ta shpërndar lajmin edhe në momentet të vështira, në momentet më të vështira të jetës time emocionale, sepse që t'jemi sinqertë, çdo gjë e kam menduar, por divorci nuk e kisha menduar në njëherë, ju a them sinqerisht. Mund të kisha krim pasioni me Ilir Metën, por divorci me Ilir Metën nuk e kam menduar kur. Kështu që... Në moment për ti ke kajduar e to... Unë e kam dashtë Ilir Metën dhe e dua Ilir Metën. Ska rëndësi se çfarë bën Ilir Metën. A e është bëba i fëmijëve të mi, është njëriu që më ka bërë kjo që jam, për që më vetë vetja, më ka lënë gjithmonë të jem e lirë, e drejt për drejt, edhe impulsive, edhe pse me kosto, por kur një gjëmë baron, baron, nuk e mba ndot në zorë. Pra nuk do rikëthesh edhe me nëse ja në të tonë i jërmeta? Nuk është qështja ke rikëthimi, është qështja ke ajo që si ti ndihesh. Ju jeni shumë të rinjë për ta kuptuar të gjë, por prioritetet e jo dhe aqë. Unë mendoj që prioritetet e një gruaje si puna ime janë fëmijët. Duhet të themi një gjë që do të tani një moshë të re mund të avrisja vetëm për Ilir Metën si Romeo me Gjulietën, por tani e vras vetëm për fëmijët e mi. Kështu që kjo është, unë pavarësisht gjithë gjërave, Ilir Metën ka qenë dhe është një politikan, serios, patriot, pavarësisht se ne fjala patriot na duket i çik si demode tani, por të jeni të bindur që kur të përfundojmë me bankat e Serbisë këtu që paratë tona shkojnë këto bankat e Serbisë, et mos kemi fuqi të marrim dhe rrogat, normal që do dalin fjalë të Ilir Metës dhe për fatin tim të keq, historikisht diagnostikimet e politikës shqiptare aty i kanë dalë gjithmonë. Faleminderit edhe gjithë mirat. Një orë.